Mirëmbrëma, mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve këtu në ABC News. Një iri shpëtoi atentatin në Shkodër pasi makina e tij u qellua me plumba në mes të ditës në një zonë të populluar të qytetit. Policia identifikoi autorin, i cili ishte në këmbë kur lëshoi plumbat ndaj mjetit Range Rover. Sulmi armatosur pason një shert të ndodhur në muajin qershor ku sipas hetimeve, vëllai i personit që u qellua në makinë ishte mes personave që dhunuan baban e autorit. Arjon Kajoshi shpëtoi një atentat i mesditën e të shtunës në lagjen Partizani në Shkodër, në një zonë dhe në një orar shumë të populluar, ndaj makinës tip Range Rover, me të cilën po lëviste i vetëm Arjon Kajoshi, u qellua me 5 plumba. Autori që po lëviste në këmbë, fillimisht ka qelluar në gomën e parë të automjetit dhe më pas në pjesën e xhamit të pasëm. Fatmirësisht asnjë nga plumbat nuk ka kapur Kajoshin, i cili është larguar merrnjëherë nga vendi i ngjarjes duke braktisur automjetin që ishte në pronësi të babait të tij Sokol Kajoshit. Pas verifikimeve, policia e Shkodrës ka mundur të identifikojë autorin e dyshuar të këtij atentati, Alban Bruçin. Atentati i sotëm, sipas burimeve nga grupi hetimor, dyshohet se ka ardhur në shenjë hakmarrje nga Alban Bruçi, për shkak se në qershor të këtij viti, babai i tij 62 vjeçar Vladimir Bruçi u dhunua nga disa persona pas një sherri që nisi për një vend parkimi. Në atë kohë për ngjarjen policia shpalli në kërkim 5 persona, mes tyre edhe Arlind Kajoshin, vëllain Arjon Kajoshit, i cili u shpëtoi plumbave mes ditën e të shtunës. Policia tashmë po punon për kapjen e Alban Bruçit, i cili dyshohet se pasi u largua në këmbë nga vendi i ngjarjes, ka përdorur një automjet për të humbur gjurmët. Ndaj Alban Bruçit është bërë një atentat në vitin 2022, por ai ka arritur të shpëtojë. Arjon Kajoshi nga ana tjetër është i njohur si boksier në qytetin e Shkodrës, ndërsa babai i tij ka një fermë kuajsh. Një ditë pas arrestimit nga Renea të Marklen Hakës, policia vuri në pranë nga një 21 vjeçar që kishte strehuar në banesën e tij të shumë kërkuarin nga SPAK. I riu akuzohet për përkrahje të autorëve të krimit dhe armbajtje pa leje. Ndërsa Marklen Haka, pjesëtari i grupeve kriminale të Niklës, kërkoi nga SPAK, i akuzuar për tentativë vrasje dhe grupi strukturuar kriminal. Ai dyshoi se fshihej në Dubai dhe ka ardhur në Shqipëri në muajin maj para se të shpallej në kërkim ndërkombëtar. Policia vuri në pranë nga një 21 vjeçar që ka strehuar në banesën e tij në fshatin Zez të Fushkryjës Marklen Hakën, të shumë kërkuarin e prokurorisë së posaçme. Klajdi Haka dyshohet për veprat penale për krahje autorit të krimit dhe armbajtje pa leje. 21 vjeçari është kushërir i Marklen Hakës, ndërsa në banesën e tij policia gjeti një pistolet pa leje. Pas ditën e të premte, Siriu u shoqëruar në polici së bashku me 3 persona të tjerë me mbiemrin Haka, teksa forcat rendëse arrestuan Marklen Hakën. Pas verifikimeve, policia liroi 3 nga të shoqëruarit, ndërsa i komunikoi arrestin Klajdi Hakës, pasi u vërtetua se ai ka ndihmuar të fshihej kushëririn e tij Marklenin. ABC News mëson se policia ra në gjurmët e Marklen Hakës 4 ditë para arrestimit dhe ka mbajtur nën vëzhgim derisa mesditën e të premtes. Forcat Renea rrethuan banesën ku ai fshihej. Gjatë momentit të ndërhyrjes, Marklen Haka ka tentuar që të largohet, por i gjendur i rrethuar nga forcat speciale, ai është shtrirë në tokë duke pranuar të prangoset. Referuar të dhënave në sistemin Teams, Marklen Haka ka hyrë në territorin shqiptar nëpërmjet aeroportit të Rinasit në muajin maj, para se të shpallej në kërkim nga policia si pjesë e një grupi kriminal për të kryer vrasjen e Durim Bamit. 33 vjeçari akuzohet nga SPAK për vrasje të mbetur në tentativë, grupi strukturuar kriminal dhe armbajtje pa leje, ndërsa gjykata e posaçme ka caktuar në mungesë për të masën arrest me burg. Në tij në pus do të mbeten në qeli. Para gjykatës në seancën për masën e sigurisë, të dy të rinj pranuan krimin dhe shprehën pendesë. Ata shpjeguan se si ndodhi ngjarja dhe se si e hodhën kufomën në pus. Ngjarja e rënë ndodhi në 13 gusht, por u zbulua vetëm 2 ditë më parë, ndërsa 62 vjeçari ishte denoncuar si i zhdukur nga i biri. Pavarësisht se u shfaqën të penduar para togave të zeza, gjykata e Durrësit ka lënë në burg Esmerald Ballën dhe mikun e tij Edison Brahja, të cilët akuzohen për vrasjen e Enver Ballës. Ngjarja kjo e ndodhur me datë 13 gusht. Ata pranuan bashkëpunimin, ndërsa dhanë edhe shpjegime rreth dinamikës dhe roleve të tyre në këtë krim. Esmerald Balla, djali i viktimës Enver Balla, ka pretenduar se ngjarja ka qenë aksidentale.
Ngjarja ishte aksidentale. Unë dhe babai nisëm të debatonim për mungesën e parave. Ishim duke shkuar tek stani me makinën e punës. Në momentin që dolëm nga makina pranë stanit, babai nxori pistoletën dhe e mbushi. Në këtë moment unë tentova t'ia rrëmbeja pistoletën. Gjatë përleshjes arma u shkre. Më pas në kushtet e rënda psikologjike e qëllova edhe një herë nga pas. Aty pranë ishte edhe Edisoni, i thash mos bëj zhurmë. E hodhëm trupin në një cep të një are, më vonë kur u errësua e hodhëm tek pusi pranë stallave. Jam penduar për gjithçka, por e kam bërë në kushtet e rënda psikologjike pasi më humbën paratë dhe firma e ndërtimit kishte ardhur për të marrë lekët e punës pasi kishte e përfunduar punimet. Shpjegime ka dhënë edhe Edison Brahja, i cili akuzohet për fshehje të krimit dhe azgjësim të kufomës. I pyetur nga togat e Zeza, 25 vjeçari tha se ishte paguar 20.000 lekë për të ndihmuar Esmeraldin të azgjësonte kufomën e 62 vjeçarit. Unë ndodhesh aty pranë në momentin e ngjarjes. Esmeraldi më tha ishte aksident. Hajta fshejmë kufomën dhe gjejmë një moment më vonë dhe hedhim të pusi. Kështu vepruam. Unë jam i penduar për gjithçka ka ndodhur. Më vjen shumë keq për Enverin, pasi e njiha prej kohësh. Nuk do doja që të shkonte kështu, edhe pse nuk jam unë ai që e vrau. Më 13 gusht të këtij viti Esmerald Balla dyshohet se ekzekutoi baban e tij në një stan. Më pas trupin e hodhi në një pus. Në përpjekje për të fshehur krimin, më vonë ai denoncoi në polici zhdukjen e të atit Enver Ballës, ku ka deklaruar se ai ishte larguar me një të panjohur. Versionet e tij kontradiktore për rastin i bën hetuesit të dyshojnë që në fillim ai u rimor në pyetje në datë 3 shtator 2024, ditën kur rrëfeu edhe krimin e rënd. Shkak deri më tani dyshohet të jetë bërë një konflikt për një shumë prej afro 75.000 eurosh. Loja e luftës në kufit verior të Kosovës me Kurtit dhe Vuçit zgjati vetëm 24 orë, pas heqjes blokadës në Jarinë në mëngjes. Pas ditën e të shtunës, autoritetet në Kosovë njoftuan edhe hapjen e qarkullimit në pikat kufitare Merdar dhe Brnjak. Blokimi pikave kufitare të Kosovës me Serbinë ishte paralajmëruar këtë javë nga drejtuesi një grupimi nga Mitrovica e Veriut dhe pasoi aksionin e policisë së Kosovës në Veri për mbylljen e strukturave paralele në 4 komunat veriore. Përpjekjet për një lloj lufte në kufit verior të Kosovës u fashitën brenda 24 orësh. Pas ditën e të shtunës, ministri i Brendshëm i Kosovës, Xhelal Zveçla, konfirmoi hapjen e pikave kufitare me Serbinë, duke thënë se personat që kishin vënë blokada në anën tjetër të kufirit ishin larguar. Pas pranimit të njoftimeve se tashmë janë larguar blokadat e krijuara nga ekstremistë maskuar që kanë qenë të vendosura në territorin e Serbisë dhe duke parë se nuk ka ndonjë pengesë për qarkullim nga dhe drejt pikave kufitare të Republikës Kosovës, morëm vendimin për hapjen për qarkullim të pikave kufitare Merdar dhe Brnjak. Mëngjesin e të shtunës, loja e luftës vazhdoi me heqjen e blokadës në Jarinj për qytetarët me dokumente të Republikës së Kosovës, ndërsa pasdite u hapën edhe pikat e tjera. Blokimi pikave kufitare të Kosovës me Serbinë ishte paralajmëruar këtë javë nga drejtuesi një grupimi nga Mitrovica e Veriut dhe pasoi aksionin e policisë së Kosovës në Veri për mbylljen e strukturave paralele në 4 komunat veriore. Serbët kanë protestuar në Mitrovicën e Veriut duke kërkuar kthimin në punë. Aksioni policisë së Kosovës u kritikua ashpër nga SBA dhe BE me Washingtonin që deklaroi se Kurti po keq përdorte policinë e Kosovës duke ndërmarrë veprime provokuese dhe Bashkimin Evropian që paralajmëroi Prishtinën zyrtare kundër ndërmarrjes së hapave të pakoordinuar. Kfor nga ana tjetër shtoi prani në urën e Ibrit duke risjell në vëmendje rezolutën 1244 që parashë mbrojtjen e të gjitha komuniteteve në Kosovë. Megjithatë, në Prishtinë dhe Beograd loja e luftës Kurti Vučić vazhdon dhe ata që vuajnë pasojat janë Kosova dhe qytetarët e thjeshtë. Punimet në aksin rrugor Qukës Qafploç kanë ecur me ritme të shpejta gjatë muajve të fundit. Në segmentin e tretë janë kryer rreth 66% e punimeve. Zëvendës kryeministrja Belinda Balluku thotë se kjo rrugë pritet të shkurtojë ndjeshëm distancën midis Tiranës dhe Korçës dhe parashikohet që të përfundojë verën e vitit të ardhshëm. Avancojnë punimet në segmentin rrugor Qukës Qafploç. Ky konsiderohet një aks shumë i rëndësishëm që shkurton distancën mes Tiranës e Korçës, duke nxitur ndër të tjera edhe zhvillimin e bujqësisë dhe të turizmit në këtë zonë. Loti i tretë, ku po punohet aktualisht, ka një gjatësi prej 9.5 kilometrash. Pavarësisht gjeologjisë së vështirë, parashikohet që ky segment i rëndësishëm rrugor
të përfundoj plotësisht në verën e vitit të ardhshëm. Në një postim, zëvendës kryeministria, njëherësh ministre e infrastrukturës, shkruan se në segmenti 3 të aksit rrugor Qukës-Qafploç janë realizuar rreth 66% e punimeve, ndërsa janë drejt fundit punimet për formimin e trupit të rrugës në mbushje dhe gërmim. Segmenti rrugor Qukës-Qafploç ka një gjatësi totale prej 43.3 km, nis nga zona e Librashtit dhe është një nyje lidhëse me Qafthanën. I gjithë financimi për ndërtimin e tre loteve të rrugës Qukës-Qafploç arrin në 255.8 milion dollar. Kompania Eko Tirana do të nisë një aksion të gjerë për pastrimin e të gjitha zonave problematike jashtë qendrës së Tiranës pas braktisjes së punës nga kompanitë private që ishin pajtuar për kryerjen e këtij shërbimi në kryeqytet. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Velia i tha se situata e emergjencës mund të zgjasë edhe për pak javë, ndërsa premtoi rritje pagash dhe përmirësim kushtesh për punonjësit e pastrimit. Pastrimi i gjithë kryeqytetit do të bëhet nga kompania publike Eko Tirana. Lajmin e njoftoi kryetari i bashkisë Erjon Velia, i cili tha se vendimi është marrë pasi kompania private sabotoi punën dhe la disa zona të qytetit pa pastruar. Eko Tirana do ta marrë tani të gjithë qytetin, duke i lënë operatorëve që ishin në këto zona periferike, që ishin tek 5 Maj, që ishin këtu tek Don Bosco, që ishin tek Lagja Rilindja, tek Unaza e Madhe, duke u dhënë atyre një afat, një tetorin, një nëntorin, se sigurisht, si çdo marrëdhënie që ndërpritet, ka një datë. Velia i tha se kompania private ka ushtruar presion për rinovimin e kontratës që kishte me bashkin, kontratë që përfundonte këtë vjesht. Këta menduan që duke i thënë kryetarit bashkisë, ne po e lëmë pa pastruar, do i bëjmë presion kryetarit. Ata mendonin që prej këtij presioni, unë do thoja me Diegun edhe me këshillin administrativ, do thosha, e më varet tash se na duhet kjo histori, hajta shtyme edhe një vit tjetër. Hajtu japim një kontratë atyre që nuk po e bënin mirë këtë punë. Përkundrazi, vendimi ishte me që ata duan ta zgjidhin me presion, ne do ta marrim zonën e Rilindjes tek Unaza e Madhe dhe zonën e 5 Majit e Bregulumit 2 muaj përpara afat. Edhe pse tashmë pastrimi do të jetë në duart e Eko Tirana, Velia i tha se gjendja e emergjencës mund të vazhdojë edhe për pak javë, derisa ta vinë të gjitha mjetet, duke qenë sepse privatët u tërhoqën përpara kohe me këtë bllof, po unë nuk kam ndërmend ta pranoj këtë bllof, kështu që ne e kemi pastruar këtë qytet me thonjë, e kemi dalë edhe vullnetarisht pafund, do vazhdojmë ta bëjmë këtë. Pasi kjo situatë e krijuar nga kompania private të marr fund, kryetari bashkisë tha se do të punohet për rritjen e pagave të punonjësve të pastrimit dhe përmirësimin e kushteve të tjera të punës. Një nga gjërat që ne kemi luftuar është edhe puna në zezë e atyre që bëjnë një nga punët më të ndershme dhe më të vështira të qytetit, punën e pastrimit. Ndaj dhe do vazhdoj të përpiqem me Diegon që pasi të kalojmë këtë emergjencë, të vazhdojmë rritjen e rrogave, të vazhdojmë shpërblimet për vitin e ri. Që qyteti të dalë faqe bardhë nga kjo histori, Velia i kërkoi që administratorët e njësive të ndihmojnë dhe raportojnë për kompaninë publike të pastrimit Eko Tirana. Zhurmat e larta e kanë rritur nivelin e ndotjes akustike mbi normat e lejuara. Një raport i Agjencisë Kombëtare të Mjedisit rendit Tiranën, Shkodrën dhe Vlorën si qytetet ku ky problem është më i rëndë. Shkak kryesor i zhurmave shqetësuese janë automjetet e vjetra, ato të tonazhit të rëndë, por edhe muzika e lartë në përlokale. Qytetet më të mëdha në Shqipëri janë të zhurmshme duke i kaluar normat e Organizatës Botërore të Shëndetit. Sipas një monitorimi të bërë nga Agjencia Kombëtare e Mjedisit, niveli më i lartë i zhurmave është regjistruar në Tiranë, Shkodër dhe Vlorë. Në kryeqytet, zona e Partizanit të Panjohur ka dhe nivelin më të lartë të ndotjes akustike. Shkak kryesor i zhurmave rezulton të jetë fluks i lartë i automjeteve në qarkullim. Bazuar në të dhënat e monitorimit të Agjencisë Kombëtare të Mjedisit për vitin 2023, është e kaluar norma e zhurmës që është 55 decibel. Në qendër të kryeqytetit, niveli i zhurmës arrin deri në 69.14 decibel. Zonat të tjera të zhurmshme në Tiranë, veç Sheshi Skënderbej, janë rruga Elbasani dhe kryqëzimi 21 dhjetorit. Ndërsa gjatë natës më problematike situata është në zonën pranë shkollës Vasil Çanto. Gjendja motorike e makinave, por dhe përdorimi pa kriteri borive nga drejtuesit e mjeteve sipas studimit, janë shkaktarët kryesor të ndotjes së lartë akustike, por dhe lokale gjithashtu shkaktojnë zhurmë të lartë me muzikën e tyre si ditën ashtu edhe natën. Kam
Po, shesa. Cila nga llojet e zhurmave më shumë? Gjithë, makinave, bizneseve. Shqiptarët i bijnë burisë dhe kotë. Sidomos me këto ndërtimet që bëhen në përlagje, edhe natën bëjnë zhurmë. Po zhurmat shqetson gjithkund, jo në Tiranë, po jo, për mu më pëlqen, këtë jem nga Kosovë. Ndash në lagje, ndash në për lokale që kosh të qmen në zhurma birë. Vetë muzika po vetë, letë, jo. Njerëzit kanë strese. Agjencia Kombëtare e Mjedisit vlerëson se niveli i lartë i zhurmave ndikon negativisht në shëndetin mendor, por dhe fizik të popullatës. Por rrjedhoi raporti rekomandon që të përcaktohen me rregullore distancat midis rrugëve dhe banesave dhe midis tyre të mbillen pemë. Po ashtu kërkohet kontroll periodik i mjeteve të transportit që gjenerojnë zhurmë dhe veç të tjera ashtu shihet me përparësi edukimi qytetarëve. Ndërkaq qytetet më të qeta në vend janë Kuksi, Pogradeci, Berati dhe Korça. Shqipëria këtë verë ishte një destinacion i preferuar nga shumë turistë tuaj dhe sidomos nga të rinjtë. Mediat italiane vazhdojnë të promovojnë mundësitë dhe pasurinë turistike në vendin tonë, ato theksojnë se Shqipëria tashmë renditet për krah Greqisë dhe Spanjës. Shqipëria është transformuar në një nga ato vende që ka pasur suksesin më të madh në vitet e fundit, duke tërhequr një numër në rritje të vizitorëve ndërkombëtar, veçanërisht gjatë periudhës së verës. Revista italiane e dedikuar për turizmin dhe udhëtimet Ti Viaggi i ka kushtuar një artikull bukurive të natyrës shqiptare dhe tërheqjes gjithmonë më tepër të turistëve, sidomos të rinjve. Media italiane shkruan se fal plazheve të bukura, ujit pastër dhe kostos së ulët të jetesës, shumë qytetarë sjellin Shqipërinë si destinacion pushimi. Prej disa vitesh, sidomos pas pandemisë COVID-19, luftës në Ukrainë dhe të gjitha problemeve që lidhen me inflacionin, rritjen e kostos së jetesës dhe stagnacionin e pagave, kushdo që shkon me pushime e bën këtë duke kërkuar që të kursej sa më shumë të jetë mundur, por pas sakrifikuar cilësinë. Pikërisht duke pasur parasysh këtë, disa vende kanë filluar që të bëjnë rrugën e tyre mes gjigantëve turistik si Greqia apo Spanja, dhe t'i luftojnë ato si destinacione të preferuara për pushime verore me kosto të ulët. Mes tyre shkruan media italiane, spikat sigurisht Shqipëria, e cila përveç se është kthyer në një destinacion perfekt për të rinë dhe për ata që nuk kanë një buxhet të madh për të investuar për pushime, fal politikave sociale ka filluar të tërheqë edhe të moshuarit e pensionistët, të cilët nuk kanë një buxhet të madh për të investuar. Sipas medias italiane, fatin e Shqipërisë e bëjnë disa faktorë. Është ende një destinacion pak i njohur, megjithse numri i turistëve të huaj është në rritje, nuk ka ende turizëm masiv, hahet mirë dhe shpenzohet pak. Akomodimet janë në një standard të lartë, por me çmime të ulta dhe shërbimet e plazhit i gjen me disa euro. Sipas të dhënave zyrtare, Shqipëria është vizituar nga 6.3 milion turistë nga muaj janar deri në korrik të këtij viti. Me këtë lajm kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ, por sigurisht ju për më tepër informacion klikoni në adresën tonë zyrtare abcnews.al si dhe na dëgjoni po në kohë reale në frekuencën e radios ABC 105 FM. Faleminderit që na ndoqët bashkë, miru pafshim.